Dyrt e Europës po sjelen për neve kosovarve. Turko i vendosur në rajonin e Finlandës juk perëndimore. Ky lumi cili ka një gjasi për rreth 70 km. A këni gjami, ju s'ke jem. A ju e këni me posë për gjestira, për Allah e ta që s'këni hapë në gjami i ta t'ju e. Turko i vendosur në rajonin e Finlandës juk perëndimore, është një nga qytetet më të mëdha të Finlandës. Struktura e gjithanshme jetesës, përzgjedhja e klasit të lartë të arsimit, kulturës dhe shërbimeve, si dhe arkipelagu i bukur, formojnë një kombinim perfekt. Përshëndetje, shikues të nderuar të Radio Televizionit Iliria. Jeni këtu me mua në qytetin e bukur bregdetar të Turkut në Finland. Po fillojmë me një cikël të emisioneve bashkë me ju mas janari. Liberalizimi i vizave nuk ka qenë kur më afër. Dyrt e Europës po qelen për neve kosovarve. Çka realisht na mund të shohim, çka mund të presim, çfar bukuri na ofrojnë këto qytete si Turku në Finland, por dhe qytetet e tjera të cilat do t'i vizitojmë. Shqiptarët ku jetojnë, organizimet e tyre, si ata jetojnë, si ata veprojnë, si edhe pjesët ku ne mund të shëtisim dhe t'i shohim në për këto qytete. Nësa një hori, përsa i përket qytetit të Turkës, ky qytet është i dyti më i madhe pas Helsinkit, si dhe gjendet në jug perëndim të shtetit të Finlandës. Këtu pranmesh është edhe lumi Aura. Ky lumi cili ka një gjasi për rreth 70 km kalon nga ky qytet dhe derdhet në detin e arkipelagut. Në Turku ka gjithçka, por megjithatë është një qytet mjaft kompakt, ku mund të shkosh pothuajse kudo në kom ose me biçikletë. Një qytet miqësor edhe për studenta. Një pjesë e madhe banorëve të Turkut janë studenta në fakt. Çdo i katërt i person llogaritet që të jetë student ose profesionist në institutin e lartë. Ka 2 universitete përgjithshme dhe 4 universitete shkencore. Turku, një fersi qyteti më i vjetër i Finlandës, i themelum vitin 1229. Është perfekt për me eksploru përzimjen e emocionuse të së vjetrës me trenë. Ka kostet arsyshme tjetjesës, me mundësi akomodimi, një komunitet aktiv studentor, një jetë gjallë kulturore, edhe një shumë lojshmëri mundësish e rekreacioni në natyrë, krejt këto garantojnë që Turko të jetë dhe të ofroj cilësin matë mirë të jetës. Oshtë edhe një vend fitim prosh për profesionistët e aftë. Krahës popullatës vendase, në Turku jeton edhe komuniteti shqiptar. Të tillë, shqiptarët kanë hapur edhe xhaminë e tyre, e cila njihet si xhamia e shqiptarëve turku. Aty, rastesëm që të takojmë të nderuarin Basen Xhafer Dibrani. Basa Xhafer jeton në Turku tash 30 vite. Me të patëm një bisedë shumë të këndshme, ai nga afër na njoftoi me historikun e xhamisë, me aktivitetet, me kushtet e xhamisë, si dhe organizimet të slet i zhvillojnë shqiptarët në këtë gjami. Unë e këtë gjakëm hije, këmë dere këmë gjetën në qytetë gjamin e Somalezë, shumitë e Somalezë aty, me gjithë e kanë po vetëm qatë gjami atëherë, edhe tu e pyrë disa venë atëherë e gjetë, e shkova aty, por aty së mjaftëj, këse e shkojsh një në konë këtë 3-4 shqiptarë, o konë Hagjerasimi edhe o konë një farë Mirane, indiri, tash ka vdekur. Allah e po të shërruhe edhe une s'ka postuje, për qatë kohë s'ka postuje. E pas një kohë,
e që Allahe dukin për nëryshe doktor Shefqet Krasnicin, edhe erdhën në shoqatë të lënë u grumbulluëm rreshmi shumë shqiptarë aty, luishmi sha, që aty e ka leshmi kohën, pishmi qaj edhe kur erdha e na po gjitha ta shqiptarë aty, a keni gjami, ju s'kejmë, a ju e keni me posë përgjestida për Allahe ta që s'keni hapë në gjami i ta t'juin, ta se di, ta rrësh për të premtoj, ta shë, a vjen t'ja për të rodhën t'jëtër, ta po, kur e t'vish rodhën t'jëtër, ta shpro, ta shkena me hapë një. A ki me qëtë gjamin të edhe, ashtu edhe ndodhe, në shkoj gjatë, erë doktori këtu edhe, e hapëm qëtë gjamin që të pa të rokon e thjesht, edhe gjemot ka posë shumë pak. Gjumove nuk o bëjke një safë. Gjumove një safë, së bëjke ma shumë, ta shka doshta lojë ka shtu bërë qëtë, gjumove shumë herë si nxenë. Edhe nuk i nxenë. Por, për fatë keqë, unë e gjithë, ju thëmë edhe fëmijëve të mi, ta më pëses përha një bukë vetë gjëmove. Gjëmati vinë të po vinë vetë gjëmove. Kor arke një hërse për por arke doktore, se që të rasnici, atërë kërë më leshin për ta në onë kush nishin arshen. Kor së po vjenë kur kush vetë gjëmove. Tira ditë nuk vinë. Por e në hamë për zotë i rinia, edhe kur s'kan ta kem heq, këtu vinë takohën, të na masi takohën, këtu e njojnë njënë tjetërin, edhe bisedujnë, edhe mirë kanë dikur në gjuhën shqype, se hoxha po fletë me gramatikë shqype, edhe atëre për ju hinë kryu, se për shqype që këta koshorit këtu, i kanë dë pëngesa në gjuhën shqype me fënë, dhe hoxha po e për ndihman me shtinë kryu atom që e kanë mongo atë, e mirë, mirë është, por halo mundet me konë ma mirë, edhe në pëtë kalde, vrejtë unë e këmë njësë që jam atët zemra, ma atët edhe goja, hoxha e mirë është këllë, se kur se kanë paguhe, që dëmë të gjithë pa para e që ka punuhe. Da shta për me ju pytë, soj përket shtetit Finlandës, autoriteteve të tyne, sa këni hasë mirë kuptim me ta? Së po besoj para se për me hopë këtë qender, o shdasht për me ma një leje para prake për i tynev, si ka qenë situata, sa është kanë letë për me pranua ta, për me hapju? Ata s'na kanë refuzuhet, që kanë kërkua, kretë në kanë lejuhet. Kretë të më varë është prej neve. Në aty në së në fajsojnë për kurgja heqë. S'na kanë penguhet bashkë për kurgja. Këta nuk të penguhin. Ja, fëmija në shkollë, kur shkojnë, të e kanë gjuhën shqep me shkuhet, më mësur shqep. Plus e kanë një lëndë fetare. Fëmija mi kanë shkuhe edhe gjuhën Shqipe, po kanë shkuhe edhe për islam kanë mësuhe në shkuhe kërën kërën. Në më thonë të shkope në gjithë për tjune aspak, pa ojnë mu i mjallon vetëm vete.